Prej ditës në Bulqis ka nisur ndërtimi i unazës së lagjes së vjetër, rrugë e cila do t'u mundësoj banorëve jo vetëm lehtësi për punët e tyre të përditshme, por do t'u ofrojë atyre një zonë më të zhvilluar. Investimi mundësohet nga fondi i bashkisë Bulqis, i cili pritet të përfundojë brenda këtij viti. Banorët e këtij qyteti shprehen se kjo rrugë do të shërbejë për të mirën e të gjithë komunitetit dhe falenderojnë kur bëhet diçka e mirë për ta. Normal se do jetë gjë e mirë, jo vetëm për lagjen time, por për të gjithë qytetin e Bulqizës. Për të gjithë qytetin e Bulqizës do jetë diçka, hapësirë, pastërti, rregull. Unë të paktën këtu jetoj prej 30 vite dhe kjo unaz ka vite. Por bën disa punime para mos gaboj, pra 67 viteve. E rregullon, ashtu si kur rregullu, ashtu si kur bën punimet, ashtu u prishëm prap. Pra ishte thjesht një imazh. Ishte thjesht. Inshallah, me këto punime, me këto ndërtime, bë diçka e bukur, bë diçka e mirë, të gjithë dum lirësinë e qytetit, të gjithë dum rregullsinë, të gjithë dum që të jenë me letra të rregullta, me gjithçka. Jo, njëni i nënës apo tjetri i mjerkës. Në qoftë se bë diçka e barabart të bëhet për gjithë një lloj. Të gjithë për këtë punë pastër, për këtë punë të mirë që po bëjnë. Falënderimet i shkojnë normal kryetarit bashkisë. Po mor vëlla, si jam ku ai si zë rrugën nuk ka njerëz zoti. Për sa kohë e mbani këtë unazë, e mbani mend të në gjendje jo të mirë. Nga 15 vjet më para. Ndërkohë vetë kryebashkiaku Lefteralla, i cili inspektoi punimet e rikonstruksionit të kësaj unaze, tha në fjalën e tij se në kuadër të investimeve që po kryen bashkia Bulqis në sektor të ndryshëm, një tjetër investim i radhës është edhe rikonstruksioni i kësaj unaze, i cili do të bëhet me parametra bashkohore, dhe për këtë ai kërkon edhe mirëkuptimin e banorëve, të cilëve do të preken objektet e ndërtuara pa leje, aty ku prek ndërtimi i kësaj rruge. Kuadrët investimeve që po kryen në bashkinë tonë, pas fillimit punimeve dhe që kanë hecur me ritme të ndaçme të ujësjellës së qytetit, kemi filluar ndërtimin e unazës së vjetër, e quajtur unazë e vjetër, por tashmë që do t'i kthehet një normaliteti në vetvete. Një unazë që tashmë nuk do të jetë unazë, por një rrugë, mendoj një rrugë lagje me trotuare, me ndryshime, me gjithë çfarë takon një projekti. Përveç unazës, në këtë segment po punohet edhe në qendrën kulturore të qytetit, qendrë e cila po i kthehet identitetit saj, ku do të shërbej për edukimin e fëmijëve, për aktivitetet kulturore, artistike e të tjera. Ju si që patë dhe vetë, shumica janë kioska, jo shumica, po thuj se janë kioska, që janë vendosur në cep të rrugës dhe që pengojnë zhvillimin e projektit. Natyrisht nuk ka leje për kioska. Kërkoj mirëkuptimin e qytetarëve, sepse kioskat më sot do prishen nesër. Por kjo është një rrugë që i shërben gjithë komunitetit, i shërben gjithë bashkive dhe madje edhe atyre që u prishen kioskat, ju shërben. Ju shërben fëmijëve të tyre, na shërben gjithëve ne. Do të jetë rrugë me trotuare, po do të jetë rrugë me një sens dhe sensi do të jetë në drejtim të spitalit, ku edhe shërbimi spitalit, edhe për shërbimin spitalor, por edhe zjarr fikse të jenë në këtë drejtim. Ky është një investim i kryer me fondet e bashkisë Bulqis, me fondet e bashkisë tonë. Ndërkohë në lidhje me ndërtimin e kësaj unaze, Erion Isaku, drejtori urbanistikës në bashki, shpjegoi me detaje ndërtimin e kësaj unaze. Tërë gjatë inspektimit të unazës, që po bëjmë me kryetarin e bashkisë bashkë me stafin mbështetës, ky investim parashikon një rrugë e cila do jetë në vazhdim e gjithave këtyre projekteve, me një zgjerim rreth 4 metra, që do jetë rrugë me një sens kalimi, në një pjesë ku e kemi hapësirë në mundshme është 2 metra parking, dhe pjesa tjetër është trotuar, e cila mund shkojë 1.5 metra dhe në 2 metra, që të plotësohet të gjitha ajo pjesa. Tu kemi shkarkime të ujërave të bardha, kemi ndërtim kunetash, kemi asfalt, përveç kësaj, duhet qëtë edhe diçka tjetër, kemi dhe i rrugë lisë nga palatet, dy palatet që janë në skajtë
të qytetit, që janë diku lartë, është 180 metrë sens, me një sens unik dhe ajo, që dhe shërbej dhe lidhë me unazën ekzistuese. Ky investim diku ka prekur, tani kemi prekur dhe pak këto lirimin e hapsirave publike, gjë e cila dhe i shërbej jo vetëm bashkis, po në shërbej në gjithve si qytetarë, po të lasim në emër të qytetarëve, edhe gjithë ti komunitetit që dhe jetoj këtu. Kështu që mirë kuptojmë për këto, edhe ato duhet na mirë kuptojmë ne.